Uniunflamu Xogħol nga firma Focus Strategy GmbH dhe japim sim online matematik e kemi ditën e premte 19 mars 2021. Jem ende të tema sipërfaqja e rrafshit 3x plus 4y minus 3z minus 24 barazi me 0. Në dy videot e kaluame kem analizu apo kem mat distancën e boshtit z, me sipërfaqen tonë të rrafshit këtu është z dhe kemi pas se kjo distanca shkon këtu të a sa më nalë të shkojmë në boshtën z, aq ma largë jemi nga si përfaqja jo, në cila është a i lakume, dhe më thonë, kanalët është lakume kana, dhe në onën e majtë është ma ofër të na se sa në onën e djathë, ta? Flasë vetëm për këtë si përfaqja. Në se është, dhe më thonë, në onën e majtë ma ofër të na se sa në onën e djathë, e kemi po pastaj në boshtën, ka në boshtën, x ka poshta, më thonë këtu, kjo distanca po shkon këtu, aso ma shumë se shkojmë në më thonë në shkojmë këtu se, në onën e në boshtin x këtu, në edhe më thonë kemi pak të distancë në boshtin x. Po, do më thonë, në boshtë niks, këtu e shojmë se prerja me boshtë niks ndodhë këtu, të pika 800, pastaj del propa në i, do më thonë, propa boshtit x, do më thonë, kemi pastaj boshtë niks ma ofër neve, por nëse shkojmë këne i ka minus x-i, nëse shkojmë ka minus x-i, boshti x është propa, kësoj si përfaqe, do më thonë, kjo si përfaqe është mes neve dhe boshtit x. Ne kam ditë me analizu dhe distancën e sipërfaqes EN me boshtin y. Mirë. Jem të boshti y, do të thotë fillojmë gjithashtu të origjina, këtu të pika 0,0,0. Kemë aty distancën minus 4,95, apo thjesht distancën 4. Dhe dojmë me analizu distancat me një rritëm për i dytë, apo me, do me thonë, kontrollojmë P2. Jemi në boshtin y, do me thonë 0,0,0. Apo 0,2,0 dhe më shkru, sepse y-i është 2, p4, 6, 8, një atë që ka mundu me qenë interesant, 10, mundu me shku 10 e 12. Dhe e kalkulojmë këtë distancën, e kemë këtu 4, 6, 8, 10, 12. X-e dhe Z-e jënë gjithëherë 0. Se kalkulojmë distancën prej një pike të caktuar nga sipërfaqja jonë, e marim formën e koordinatave dhe e pjestojmë për gjatësinë e vektor normalis. Vektor normali në nxjerrim nga këto koordinata këtu, 3, 4, 3. Kjo është vektor normalia. Do më thonë se kemë këtu një sipërfaqe. Kjo është vektor normalia, është kënd drejt këtu. është kënd drejt. Dhe tani, kjo gjatësia e kësoj vektor normali, gjatësia vektor normalis, është 3, 4, plus 4, 4, plus 3, 4 orë. Këtë rasta, 9 plus 16 plus 9, asë i rikujtim, 34 në rreni 4 orë. Dhe kjo formë
thirret formula e distancës. E kam shpjeguar disa video më herët këtë. Po ne këtë playlist. Dhe thjesht na duhet mi plotësu, do të thon, koordinatat x, y, z me pikën nga të cila po dojmë na me nxjerr atë far distancën e saj prej sipërfaqes tonë eni. Fillojmë. Pika 2 ka koordinatat 0, 2, 0. E plecojmë këtë në këtë farë formulen tona, po e rishkruj këtu 3x, 4y, minus 3z, minus 24, pjistu për 34. Eshtë 3 heret 0, a? Këtë pjesë mundëm e fështikë, kështu, për gjitha pik, 5, 4, 6, 8, 10, 12, 4 heret 2 e kemë, dhe minus 3 e 0, minus 24, pjestu për 34 në rreni 4 orë. Dhe kjo rezultën në e 4 e 2, 8, minus 24, pjestu për 34 në rreni 4 orë. Dhe kjo është minus 16, pjestu për 34 në rreni 4 orë. Kemë të 16, pjestu për 34 në rreni 4 orë, rezultën në 2.74. A, do më thonë, kemë të distancën minus 2.74. Pika 2, pas ka distancën minus 2.74. A, kësa rrë dhe po e vërim se... A pare, kur, dhe më thonë, ne ose dy video më herët, kur kem kalkulu distancën me boshtin x, kjo lunë rol këto, për me boshtin x, e kem pasë kjo distancë shkon ka dalë të zvëglu. Ja? Në duhet me ecë të hapa në boshtin x, për me reduktu distancën e 0. Për kundra zi, në boshtin y, na duhet me lëviz vetëm 6 hapa për me reduktu distancën e 0. E pra, këtu e kemi këtë farë pikën. Dhe distancën e saj me sipërfaqen tonë këtu, ha, po reduktohet. Po reduktohet në minus 2.74. Minus 2.74. Minus 2.74. E marim tjetën pik. Ashtë levizim në boshtin në psilon në pikën në 2, 3, 4, këto. Në ketë pik këto, në pikën 4. A dhe, qka presim këto? Presim që kjo distancë shkon të reduktu dhe me tutje. Këtë në duhet pak ma shkurt me vizatu, se kjo nuk është vazhdimësia e x-et në pikpamin grafike, por është vazhdimësia e y-lonit. Po ajo tjetër te. E pra, P4, ne kam jetë me kalkulu këto P4-shin, dhe nxjerrim të rezultatin, e kemi këtu pikën P4 me koordinatat 0, 4, 0, e futëm këtu 4-shin të y-lonin, edhe 16 minus 24, pasi janë 0 dhe 0 për me të njëjtë, dhe më thonë x dhe z po e anullojnë ax-in, 3x po është 3 heret 0 dhe 3z po është 3 e 0, gjithashtu 16 minus 24 në minus 8, pjestu për 34 në rreni 4 orë, dhe kjo rezultën në 8, pjestu për 34 në rreni 4 orë.
kjo është minus 1.37. Ja? E kem pritë këtu që shkurtohet kjo distancë edhe me të vërtetë u shkurtu në nga minus 2.74 në minus 1.37. Vazhdojmë me pikën 6. P6, ta, është i ka koordinatat 0, 6, 0. E dim se kjo është prerja e boshtit y, dhe më thonë distanca dhe me qenë pa tjetër 0. E dim se pse kërë kemi vizatu si për faqen ton, na e kemi nëzirë ato farë prerjet e boshtit, për ata e dim. 4 e 6, se në 12, 24, 24 minus 24 është 0. Dhe 0 pjestu për 34 është thjesht 0. E pro distanca jon, këtu është 0. Vazhdojmë, tani kemi matë këtu distancën me a të pikës 0.0 me sipërfaqen të unë të rafsh e ne, a, dhe kjo distancë duhet me qenë këtu dikon këtu. Ne kemi këtu distancën me këtë sipërfaqen. Në kjo sipërfaqja në fakt del prapa murit atje, ha. Ne nuk jemi të sigurt tani a është distanca mbrana, ha, nëse kemi këtu 2 kubika, këtu është kubiki 1 dhe ka përpara është ky far kubiku 2. Ha, kubiku 1 ka, do të thonë fillon te 0 0 0 dhe ka pikë më të lartë ka këtu 10 10 10. Dersa kubiku i dytë e ka pikën më të afërt ndaj origjinës 000, ka poshtë 010, 0 dikon, që aty poshtë më kanë dikon. Ku është ajo pikë? 0, 2, 4, 6, 8, 10, këtu është kjo pikë. 0, 0, 10 është pika më e afërt me origjinën dhe pika më e lartë është 20, a kon altë. 20, 10, 10. E tash nëse nuk jemi në kubikun një këtu, ha, kur e matim ka poshtë të boshtë y distancë me sipërfaqen e, po jemi ndoshta ka mrapa te kubiku minus një po e thras, ha? Ka mrapa, nëse vizatoj edhe ka mrapa një kubik kështu, ha? Vazhdon atje mrapa sipërfaqja jon. Sipërfaqja jon vazhdon atje mrapa, ha? Futet edhe ka tash. Ha, kështu duket tani atje prerja. Kështu do të më duket kjo prerja të qysh. A, atje mrapa. E tash ka mundësi se kjo distanca këtu, a, matet ka mrapa në minus 1 dhe jo këtu në kubikën 1. Apo e lajmë kështu grafikën. Jo, a du kjo duhet me për me analizu këtë se ku prej atje, më duhet me nxjerr pikat, koordinatat do të thotë e pik të pikës më të shkurt nga sipërfaqja, do të thonë të pikës më të shkurt nga pika 0.0, ha, e cila gjendet ama do të thotë ha kur e matim atë distancën, nëse vizatojmë apo nxjerrim një drejtëze dhe kontrollojmë se ku në cilën pik prek ajo drejtëze në sipërfaqen tonë, me një pozitë kënd drejtë. Dhe kemi këtu P080, do më thonë, cojmë këtu koordinatat të pikës 080, 080 dhe në delë këtu 4 herë 8, 6.32, 32 minus 24, 32 minus 24 është 12. Më thonë 12 pjestu për 34 në rinjë 4 është a, presim, a, është 1.37, ta shëshojmë
12 pistu për 34 në rinë, 4 orë, është 2.057. Dy pik 0.57. Kalkulojmë dhe distancën me 10, kemi këtu 4.10, dhe më thonë 40-24, 40-24 është 16 pistu për 34 në rreni 4 orë, 16 pistu për 34 në rreni 4 orë është 2.74. Ja, tani po e kemi apetë këtë symetrinë, diku nda ka ndodhë një gabim, ose të kalkulimi 4-shit, ose të pika 8. Ja, nëse kemi 4 herë 8, njën 32, minus 24, është 8. 8 pistu për 34 në rene 4 orë, është 1.37. Ja, këtu ka ndodhë gabim. E kemë këtë simetrinë, dhe më thonë edhe konë altë, pas ta ja, gjindit. Dhe pikë 7, 4, 3, 9, dhe atje krejt në altë gjindit. Ajo pika me koordinatat 0, 12, 0. 0, 12, 0. Duhet me pas distancën 4.9. Katër 12 janë 48 minus 24 e 24 pjestu për 34 në rene 4 orë rezultën në 4.959. E pra, kemë nëzirë edhe për boshtin ypsilon, a distancën e boshtit ypsilon ndaj sipërfaqes tonë, prej sipërfaqes tonë eni. Dhe po shohim se kjo, a distancë po shkon, a po rritet andaj, domethënë sa më shumë se po dalim në boshtin ypsilon, aq më larg po jemi prej kësaj sipërfaqes tonë.